Për hetë parë pilot guzim dhe pa frikë në Shqipëri, së bashku me moton të abejmë Shqipërin, e duam Shqipërin që gjithë Europa. Dhe jam tu për të beruar vizën studentore, të mënyrë të veçantë të udhëheqësin e paharruar të kësaj lëvizje heroin e demokracisë Azem Hajdarin, i cili pati një rol kyç, vulkanizues, në ato momente kritike të historisë së Shqipërisë, por edhe gjithë studentët e tjerë, gjithë ata që dhanë jetën për lirinë, për demokracinë, si Arben Brozi, dhe shumë të tjerë, dhe ikosisht gjithë ata të cilët kur nuk i kanë trathuar idealet e dhjetorit, të lirisë, të demokracisë, të pluralizmit politik, edhe tani është koha për një thirrje tjetër, ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa dhe të rikthejmë Shqipërinë në shinat e vërteta të demokracisë, të lirisë, të drejtave të njeriut dhe ekosisht të garantojmë partnerin europiane të vendit tonë larg çdo pikpyetje dhe alternative boshë. Zotë President, ditën e djeshme, kështë ka një gjithë të shpërë të